Të jep dhe një lajmë që marveshja detit pakten do të shtyhet për shkak të një rezistence që ka edhe në Greqi edhe në Shqipëri. Është një lajmë i mirë apo një lajmë që pritej si pas jush? Është një veprim i matur, do thoja. Dhe më vjen mirë që në këtë mes arrit në atë që ne kemi kërkuar prej kohësh. Po? Presidenti Mitterrand i Francës ka pasur një shprehje proverbiale, jepi kohë kohës. Dhe kjo do të thotë shumë sidomos për çështje të tilla jashtëzakonisht rëndësishme ku vjet në shprehje suvereniteti kombëtar, çështje territoriale, nuk ka gjë më të rëndësishme. Kërkohet një kohë. Kërkohet një kohë për të negociuar, për të peshuar rrethanat, për të dhe jo vetëm për të zbatuar metodikisht ato që derivojnë nga traktatet që rregullojnë çështjen e marrëveshjeve detare, e drejta e detit, e drejta ndërkombëtare, matjet GIS e tjerë. Këto janë elemente teknike dhe metodologjik. Po aty ka një element shumë të rëndësishëm që kërkon kohë, që është kompromisi. Po. Tutarisht edhe konsensus, për arsye se nuk është vetëm çështja e një vie drejtvizore ndarje të thash, po janë zona potenciale naftëmbajtëse, gazmbajtëse, të cilët hyjnë dhe dalin në detin territorial. Dhe natyrisht nuk mund të fillosh frytëzimin pa rënë në dakordsim me palën tjetër, sepse një zonë naftëmbajtëse, për shembull, në zonën naftëmbajtëse, jo ne janë e ka zona fillon nga Patosra Marinza. Po. Kështu që detyrimisht afektohesh dhe ti në burimet. Prandaj është një çështje shumë komplekse. Dhe jo vetëm kaq, por ky është një përmendimin tim një diçka shumë pozitive, nisur nga fakti që ne kemi edhe një ngërç në gjykatën kushtetuese. Dhe ne duhet ta kemi të kompozuar, konstituar organin suprem, një nga kolegjet kryesore. Ta kemi dy kolegje kryesore, gjykatë kushtetuese, gjykatë lartë. Pra duhet të kemi konstituar gjykatën kushtetuese në mënyrë që eventualisht në rastin e një kreshi kushtetues, ajo të shprehet se si shpreh me marrëveshjen e kaluar që çoi në një ngërç, sepse interesi, siç e thekson edhe Bushalli me drejtë, është të arrijë një marrëveshje qëndrueshme e pakontestueshme. Nuk ka më kuptim tashi që të arrijë një marrëveshje të mos qepet mirë, të rikontestohet, qeveria e ardhshme ta çojë prapë në sepse pastaj humbet serioziteti i problemit. Ana greke, mediatikisht, në raport me opinionin publik, ka qenë shumë e hapur. Kocia, se ka pasur problem dalë në opinionin publik dhe thotë që marrëveshja e re do tjetë e favorshme për shtetin grek, ne në marrëveshjen e re do të marrim më tepër e tjerë tjerë. Ndërko, një deklarat e tilë, qofte e thonë edhe për konsum politikë, sa ishë politikan, naturisht për qështë politikës mbronshme për të kryuar një ndje, një simpatie që me marrëveshjen e re po kryon avantajet e tjerë, duhet me e sërëzishtu. Dhe unë prisja që mënyrë simetrike, ministri jonë e jashëm, të dalë edhe për opinionin publik shqiptar, po qoftë dhe në një raportim në komisionin e jashëm, që unë e qikuj të anashkaluar. Nuk ka asnjë lloj informacioni në komisionin e jashëm, kush janë detajet e marrëveshjes, deri ku është arritur, për çfarë diskutohet, si është diskutuar, çfarë pritet, ka afate e tjerë tjerë. Gjithë detajet duhet të informuar, se ju thatë përpara pse u mora i ritëm i shpejtë, po ishte i lidhur me faktin që jo, kërkosha. Sigurisht ka patur dhe impresion nga pala greke për ta përshpejtuar ritmin, se nuk besoj se shkoi qeveria shqiptare normal. O burra, hajde shkojmë bëjmë marrëveshje. Ritmi duhet përshpejtuar aq sa mundet, po përtej jo përtej një logjike normale, sepse për përshpejtimi i sforcuar i ritmit, domethënë të bësh gabime, të cilat pastaj janë lehtësisht nuk janë lehtësisht të rikuperueshme. Dhe marrja e kohës është për mendimin tim një veprim i mençur, krijohet me tepër kohë për dialog, për kompromis dhe për arritjen e një marrëveshje të qëndrueshme. Si Bushati flet për rezistencë brenda vendit, për rezistencë politike dhe unë do doja t'ju lexoja një postim që ka bërë disa orë më parë në fakt ish kryeministri Berisha, i cili e quan ditë të zezë. Po, Shqipëria do rrëzon detin 1200 km sipërfaqe detit falur Greqisë. Mos vall kjo gjuhë, sepse të paktën kjo gjuhë ose ky postim sot të raposh nga deklarata e Bushatit i cili thotë që marrëveshja ende nuk është gati. Kjo gjurë nuk e ndihmon klimën mes dy vendeve, si e gjykoni? Shiko, unë rezistencë, nuk do ta quaj rezistencë, unë do ta quaj shqetësim. Dhe opozita ka një shqetësim, ashtu si kundër majoranca pati shqetësim. Dhe unë do doja ta shtyp, se shikoj një heshtje e zakonisht të madhe edhe nga ekspertë fushës, të cilët kanë qenë shumë hiperaktiv në periudhën e mëparshme. Tash shikon të heshtur totalisht.
A janë të njohur ata me detajet e kësaj marrëveshje? Dinamizëm më i madh sepse ne janë duke punuar palët drejt marrëveshjeve dhe duhet të dëgjojmë mendimin edhe palëve të treta, ekspertëve, që njihen me çështjen e detit, me çështjen e metodologjisë, ndarje ujëre të Royal Shield kontinental, vijave ndarëse e tjerë. Ata duhet shprehen tash. Më vonë do të jetë vonë. Prandaj unë nuk e shikoj shqetësimin e zotit Berisha, pavarësisht nga gjuha që përdoret e tjerë. Të pamotivuar. Ne të gjithë jemi të shqetësuar që çështjet e suverenitetit kombëtar të marrin vëmendjen e dur, sepse kuptohet ne duhet të punojmë për një marrëveshje të qëndrueshme, që të mos i rikthehemi, që për t'treguar seriozitet kësaj radhe. Atëherë unë po i tekoj një gjë që është off records. Unë kam patur takimin e parë me zotin Avramopoulos në New York në kuadrin e takimit përvitshëm që bëhet në Asamblenë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Dhe në takimin 8-8 diskutuam për përgatitur vizitën time në Athinë, dhe që ishte një eveniment historik se kishte 8 vite që nuk kishte shkelur një ministër i jashtëm. Dhe sigurisht kërkonte një vëmendje të posaçme nga dy palët edhe nga opinioni publik që të përgatitej si duhet. Ndërkohë zoti Avramopoulos nuk pati problem për të diskutuar paraprakisht disa gjëra. Që do të ishin pjesë e formatit të takimit. Ai bëri tentativë për hirs vërtetës, por tha zoti Panariti, tha unë e di që ka një vendim gjykatës kushtetuese, që e bën marrëveshjen ekzistuese nul, tha. Po a nuk ka mundësi, tha, për të ripunuar formatin marrëveshjes? Përgjigjja ime është e prerë. I thash jo. Ajo marrëveshje nuk mund të ripunohet. Ajo është rrëzuar në pikë, në gërmë, në presje, sepse është vendimi i gjykatës kushtetuese, dhe vendimi i gjykatës kushtetuese është akt kushtetues. Prandaj, thash, na duhet të rimarim sa më shpejt procesin, por jo duke punuar në trupin e vjetër. Pra ka pasur një tentativë, dhe nuk e di nëse kjo i është thënë zotit Bushati, që shiko, e marim dhe jardat vjetërn dhe shofim mos krasisim në i diçka? Jo, çdo gjë duhet rindërtuar nga fillimi. Pra kjo ka qenë një ndërkohë ra dakord ministri grek me këtë qëndrimin tuaj? Ra dakord sepse unë i bëra të qartë një diçka. Edhe në Greqi, në rast se ka një vendim gjykatës kushtetuese, nuk ka fuqi ekzekutive që del mbi atë, që është organ suprem.